Një ekspozit për Durrësin, qytetin ku është larguar 20 vite më parë, të cilin jo vetëm që nuk e ka haruar, por e ka muzë të frymëzimit të saj artistik. Enkelejda Jorgollari sjell në galeri Nikolet Vasia krijimet e saj më të fundit në një ekspozit që do të qëndrojë hapur 2 javë. Emocione të forta në kompozime shpërthyese, por dhe ngjyra të qeta nëpërmjet peisazheve. Enkelejda Jorgollari, vajza që u rrit dhe u shkollua në shkollën artistike të qytetit të Durrësit, ka gjetur pikërisht momentin e rikthimit në qytet për të sjell këtë ekspozit, me shpresën, siç të thot, për të ngritur sadopak humorin dhe për të krijuar momente artistike të bukura për bashkëqytetarët e saj, pas ngjarjeve të vështira me të cilat po përballemi. Sjell detin, të sjell ngjyrat e detit, perëndimin e diellit, të sjell gjithashtu edhe gjërat fuqishme për të ngritur gjendje shpirtërore të njerëzit që të kënaqet, ashtu si kënaqem edhe unë kur pikturoj. 40 vepra në pikturë, grafik e akuarel janë pjesë e kësaj ekspozite për të cilën autorja ka punuar plot një vit. Kam punuar edhe me anë të karbonit, do më thonë jam munduar aty të nxjerë gjëndje shpirtërore time dhe vetëm në përmjet fantazisë, sidomos ke karboni, çdo gjë që është e bërë vetëm në përmjet fantazisë sime. Në përmjet kamrës e televizionit Adrianet, ajo bëthirje të gjithë qytetarve që të vinë të vizitojnë ekspozitën e saj. Kjo ekspozitë që ndroj hapur rreth 2 javë, orari është 6:00 me 9:00, uroj që njerëzit të kënaqen, ashtu sikur jam kënaqur edhe unë kur i kam pikturuar, sa do pak të kënaqen edhe njerëzit. Por e shikoj që ka interesim, që ka pëlqim, vinë njerëzit edhe kënaqen dhe më thonë fjalët më të bukura dhe kjo është kënaqësia ime më e madhe. Dom se punon dhe jeton prej vitesh në Greqi, Enkelejda mundsoi këtë vit të hapte ekspozitën e tretë në qytetin e saj, ndërsa përpiqet që të gjej veten artistikisht edhe në Greqi, ku është prezantuar me publikun me 2 ekspozita, një personale dhe një të përbashkët.